gjestve dhe me produkte atje. Tash vijnë turistët. Vijnë turistët në Durrës. Aty dhe vijnë me jahte, vijnë për qëndruar apo dhe që për një fundjavë këtu. Dhe ka një atrakcion të ka parë se vine hanë peshku ndjerët në vajka. Bravo, me shikojmë, me shikojmë. Edhe kjo është e një gjithë dhe jo ka tërgjimë në shumë të e. A i ishte shumë entuziast për dhe, sepse kërë diskutu në fillim në ato ekipin e ti, që është kjo por një peshkime. Edhe kërë një këtu për mua është fantastike dhe ajo është një nga pjesë që nga bëjnë dhe të rëmë shumë më atraktivë, se nuk është se është fatë që është këtu, nuk është gjithmonë e mundur që të ka gjarë. Kjo është pjesë e kësaj. Atje bëhet gjithë pjesa e jahteve dhe hoteleve luksoze, apartamenteve të tjera. Kjo pjesa këtu është pjesë e gjithë atraksioneve që do ketë gjithë zona. Po të shohësh, po të shohësh në Spanjë, me gjithë këtë prezantatë që dalin përpara dhe aty është gjithë si bëhet gjithë jeta e natës. Gjithë jeta e natës. Qytetëve përkëtare, në zotën, parkës, ma bordët të peshkimit, janë në qendër qytetëve. Edhe janë të hapur. Edhe janë të hapur. Gjim pra, kjo është ideja. Oje, nuk ka marrë në durës unë për të morë bota. Po, ka marrë për të bo historik të bashkën juve me gjithë dursakët. Peshkime ke po. Po, dhe më në peshkime, të që puna është më detë. Ndete... Peshkime dhe ndete... Ne bëgë një rumë që nga ju i sori në gjështë ju kam... U fjesht ju kam mështetë këtë veni kopët në tokë. Puna është me bëgë... Në tokë, e? Jo, ma më si dungë ta, se unë vlorë... Si i kam thënë, ore ku do rrishë... Ku do rrishë, i dhe a i thalë aty ku do më dunë më shumë. Shofim. Ku do më dunë më shumë. Ja, të shofim. E njështë e nonës, a ka njështë e babës. Ta jo duhet më shumë. Shkoze, ju e keni i nadin më të madhe dhe ju e mundi ta, gjithmoni, keni mundi sërikisht, të ka drejtë. Ne urojmë që ato që bëtë për lumin e Vlorës, për Vlorën, qytetën e Vlorës, ta bëni dhe për peshkim. Unë pasha më të në këtu, ishte e knajsi. Kërë peshkim në Vlorë, po lema, jo, Vlorë, peshporti peshkim në Vlorë dhe mi bukur se kërë, që këta mund këtu e mundi ngeri atri. Po se kjo, kur ka fillu kjo, nuk isha unë akoma. Kam besim. Kjo filloi edhe i dan me gurë ka. Ja umblodhëm... Ja umblodhëm... Porti i peshkimit të Vlorës do tjetë model. Dhe do filloi shpejt. Emergjende kemi vetëm hyrjen dhe daljen. Pa, pa të... Emergjende... Ju emergjende keni qdo gjë, jeni jo, jo, jo. Ngele, më kam një anjet... Tashi këta të Durrësit në lejnë malokve... Por atët peshkimit... Jo, s'ka por, s'ka sesat. Gjithë problemi se tha zotinja është administrimi. Kjo MP këtu, kjo MP me besimin që i keni dhënë ju, kam bletë që gjithë lekët e taksat edhe kam bërë atë që ju patë shpajnë. Po të shkoni atje, i mbletë kush taksat e lekët, nuk i mbletë për kush Vlorë. Dhe problemi është që... Ku të mbletë taksat e lekët, dhe ku ti mbletë në Vlorë, porti i peshkimi do është turbi i shtetë. Kaqë. Bëhet porti i ri i peshkimit, pasaj flasim bashkën e taksat dhe lekët. Këtë taksat e bëllën edhe, atë e është merë. Mjëllë mjëllë në regullë, po problemi është që edhe i vena që parë përsa është aty të administrim, nuk është katrim. Ata njerës që e kanë morë përsi për të administrojnë, duhet të administrojnë. Jo të prejnë gjumë. Nuk ka njëri. Jo, s'ka njëri. S'ka ma t'ja jo, kur dalin për zot që flasin dhe ngrejnë probleme, njeri u me të shirë mundet për me bojnë një administrim. Se këta kanë qënë edhe të ekporti atje, që s'kan pas mundësi për të lidhë bargën, dhe kur vjen problemi s'kan pas asit debat me një unitjeri, për kanë qënë qitë gjithë grupe dhe ka pas administrim. Ka pas pësima për s'ka pas. Tashi, problemi i Vlorës, ata duhet ta dajnë, që ata që nuk punojnë, flasin. Ata që punojnë jam depë, nuk flasin. Këtë punë ata duhet ta dajnë. Pra ne them që janë njerëzit që kërkojnë ndryshim. Këta peshkatarët e Durrësit i kanë zonë derën në kryeministri kur keni ardhur në fillim kryeministër dhe kanë thonë na i bëj këtë ndryshim edhe ka thonë po e bone. Ata që çka ka thonë? Jo, s'kom jo me Vlorën. Jo, mua më vije keq, më dhem shpirti që ka me ai port tash. Ai port është gjunaf që ka me tash. Ti baje shpirti për të tjera dhimbje se në Vlorë projekti është gati dhe puna fillon. Jan kushtet e vërtet mjerueshme. Tyre nuk mund bëj dot më parë, tani janë kriju kushtet do bëhet, do spostohet dhe aty porti i tregtar do hiqi aty. Do bëhet tri porti, te tri porti ka do ken pjesën e tyre, pjesën e portit të sinë. Po më të bukur se këtu. Do diskutohet. Ti mos u shqetëso për Vlorën, për Vlorën mos u shqetësoni. Po
Jo, më nuk është problemi. Këta të Durrësit ne na lejnë më shkarku. Unë kam 6 anije, kam 6 anije, 7 anije këtu, po shkarkojnë tani. Ata të Vlorës ato mlejnë me shkarku. Ore ata, ore. O lut. Ata hollin italianin det të lejë dy të vuresh.